Përshëndetje dhe mirë se erdhët në videon e sotme. Sot kam për t'ju treguar diçka të re që në fakt nuk kam bërë asnjëherë në një video të tillë në kanalin tim, por vendosa ta bëj, pse jo. Duke qenë se tani që po kthesha nga në shtëpi, kisha dalë dhe pash në rrugë që po shiteshin mimozën dhe një tufë ishte 1000 lekë të vjetra, kështu që thash pse jo, mos ta marr. E mora një tufë me mimoza, por në shtëpi kam dhe një tufë tjetër që janë lulet që mora për Shën Valentin. Edhe ato ndërkohë i kanë mbajtur në ujë gjatë kësaj kohe, kanë kaluar 5-6 ditë tani besoj, edhe janë akoma shumë mirë, por doja t'ju tregoja një mënyrë se si ti mbani lulet sa më gjatë në shtëpi në një vazo me ujë dhe të mos thahen ose të vyshken. Unë në fakt nuk është e dija këtën përpara, por duke qenë se mora këto lulet për Shën Valentin dhe ishin shumë të bukura, doja që ti mbaja sa më gjatë dhe kërkova në internet për mënyra se si ti mbash lulet sa më gjatë në shtëpi në vazo me ujë. Dhe gjeta një mënyrë super të thjeshtë që provova dhe duket sikur funksionon shumë mirë, kështu që tash ta ndaj me ju. Kështu që më njëherë do ju tregoj çfarë do bëj, sepse sapo e marr tufën me mimozat dhe dua tregoj procesin nga fillimi. Ndërkohë do ju tregoj edhe se si do t'ju androj ujin luleve që kam vendosur në ujë përpara disa ditësh. Dhe fillojmë direkt. Ne kam këtu tufën me mimozat që bleva që parë, nuk kam shumë asgjë së marrë që kam ardhur në shtëpi, kështu që do filloj direkt që ta hap tufën, se është e lidhur. Ishte edhe me çese punë hosha. Dhe tani thjesht do ta hap. Dhe kam gjetur një vazo që shpresoj të më bëj punë. Është një vazo kështu e gjatë, e kam mbushur me ujë të pishëm dhe e kam gati këtu. Tani do të pastrojmë këto degët e mimozës. Si e shikoni, këto janë në fakt nuk janë shumë të gjata, por as të shkurtra. Ideja është që është mirë që mos të ketë gjethe deri aty ku futet në ujë, domethënë të mos rrinë gjethet në ujë sepse ata e ndosin ujin ku po rri lulja, edhe ndihmon kjo që të thahen më shpejt. Tani e mira për të ruajtur lulet është që t'i heqin këto gjethet që mund t'jenë afër kërcellit dhe që futet në ujë. Por mimoza është e vështirë t'ja heqish sepse i ka këto lulet të shpërndara në gjithë degën. Edhe kështu që unë nuk po e bëj këtë hap, ndoshta do heq vetëm ndonjë tek-tuk të vogël. Për shembull ndonjë gjë nga këto si gjethe kështu. Sepse po të ishin trëndafila apo lulet të tjera që do të tregoj më vonë, se do ndroj dhe ujnë e një tufet me trëndafila, ato po që do t'i heqim gjethet, kurse këtu po i lëm njëherë. Okej, tani, pra, thash kam vazo me ujtë të pishëm, këtu nuk kam hedhur akoma asgjë, do ju tregoj se çfarë do hedh. Dhe do filloj të marr me radhë këto degët. Tani, të filloj me ujnë, si që kam këtu, thjesht ujë është këtu. Si që duket. Tani, gjëja parë që do hedh është sheqer. Sheqer nga ky që kemi përbërë në kuzhinë. Dhe po marr një lugë gjelle. Kam një lugë gjelle që të ngushtë me sheqer dhe të hedh këtu. Ok, tani që hodha sheqerin, kam dhe një përbërës tjetër që ok, që t'u shpjegoj pak fare se çfarë po bëj. Ky sheqer ndihmon si ushqim për lulet, i ushqen dhe i mban në jetë më gjatë, ndërkohë që na duhet dhe diçka për të dezinfektuar ujin. Uji edhe pse është i pishëm, prap mirë është që të jetë sa më i pastër dhe do hedhi pak aqe. Si kjo aqe që kam këtu, nga kjo që përdorim në shtëpi domethënë, edhe do hedhim një lugë gjelle nga kjo. Tani po e përzij pak fare të sheqerin, ndoshta edhe nuk ka shumë nevojë, po do i përzij pak që të tretet. Dhe do shtoj aqen, vetëm këtu përbërës. Aqja dezinfekton ujin, sheqeri i ushqen lulet. Uji i pastër duhet të jetë sa më i pastër dhe të ketë ushqim për lulet. Edhe sheqeri është pak e vështirë të shkrihet në ujë të ftohtë, por thjesht e përzjeva pak. Edhe do t'i hedhe aqen, po aqen unë do t'ja hedh kështu me sy, do të thënë masa është ca një lugë gjelle. Po që unë nuk do ta bëj lugën me aq, kështu që do ta hedh me sy pak a shumë sa mund të mbaj një lugë gjelle. Kaq mjafton, shumë pak sepse thjesht shërben si dezinfektant. Kjo është pjesa e parë që duhet përgatitur, pra ujë me acë dhe sheqer. Tani duhet të vendosim këto lulet. Ideja është që duhet të marrin degët dhe unë kam gërshërë shumë të mira, kam të gërshërë të kështu, po sa më të nëpërjekta është më mirë. Dhe duhet t'i presim. Në qëfë se keni mundësi t'i prisni me këndë, dhe më thënë jo drejt, kështu pap, po t'i jenë me këndë. Unë do mundohem, po me këtë është pak e vështirë. Dhe duhet t'i shkurtojmë, është ideja. Si shumë të shikoni dhe kjo gruaja që mi shiti muaj, pas ka prerë me këndë,
sepse edhe kjo e di sekretin. Kështu që ndryjnë më gjatë edhe nuk thahen, sepse ndihmon që ujë të futet në përdegët e luleve dhe të t'i ushqejë më shumë se sa po të jenë të prera drejt. Tani, me këtë unë kam çik të vështirë që t'i pres shtrembër, po e heq një çik nga kjo, dhe tani me një pikë do mundojmë ta bëj pak të pjerrët. Duhet një pikë shumë e mirë, po unë nuk kam. Okej, e prova pak pjerrët me këtë. Edhe po e lë këtu, sa të bëj gati edhe të tjerat. Dhe përsërisim këtë për çdo nga këto degët. Ja, këtu për shembull, do ta heq këtë gjethen që të mos qëndrojë në ujë. Dhe do mundohem t'i bëj një gjatësi, mos të jenë shumë diferencë gjatësi. Këto degët e holla janë pak më të thjeshta. Edhe kështu do përsërisim për të gjithën. Kam hequr shumë pak, edhe tani po i mbledh që t'i heq fare. Është momenti që t'i vendosim në vazo, ja ku kemi vazon me ujin që përgatitëm. Dhe tani unë do filloj t'i bëj pak tuf. Nuk e di cila është mënyra më e mirë në fakt që t'i vendos këto, po thjesht po i bëj një tuf në dorë edhe pastaj do i vendos në vazo. Shpresoj të përshtatet vazoja, sepse nuk është se kam shumë dëshmi i vazhdosh në shtëpi dhe pas bëri kjo s'kam ç'bëj. Okay. Duhet të theksoj që gjithashtu është shumë e rëndësishme që ta bëni këtë procesin e vendosjes në ujë dhe të prerjes së kërcellit sa më shpejt jetë mundur, sepse kjo ndihmon shumë të jetë gjatësia. Okej, tani. Kjo është tufa jonë, unë kam gati këtu, do të provoj ta vendos. Shikoj që këtu kam një shumë të gjatë, dhe që është kjo. Ullur apo shumë e prerë. Në grepa këmë lartë, që mos të jenë shumë me diferencë këto. Dhe të tentoj t'i vendosë. Që nga qike vështirë. Se këto dek të këtyre ikin nga do. Më duke të se. I vendosa. Okej, tani ju shikoni rëgjë, po prisni. I vendosa të gjitha, po duhet të ua tregoj me një këndës tjetër, se këshu nuk të agonë. Edhe ja, ku është tufa jonë, si që mund të shikoni tani, e kam vendosur në vazo, dhe këtu të vazoja, kam vendosur një fjongo, mund të lidhë një qëpar të doni, mund i vendosa këtë që kisha, dhe mendoj që i shkonë të me ngjyrën e luleve, edhe kështu duken, ja. Së të duke që janë. Edhe shka që thjesht për t'i mbajtur. Mund të kthej, qik. Ana është këta. Dhe kjo është. Tani, si shumë të shikoni, kemi dhe një tuf tjetër me lule këtu, që unë e ka marrë për Shën Valentin dhurat, dhe tani po bën pak më pak se një javë, më duket kam 5 ditë që unë i kam bën në ujë, si që shikoni këtu, në këtë kavanozin, po nuk është në kavanoz, është i kanë ujë, po këtë kisha më të bukur, dhe shikoni sa të bukur që janë të rënda filat. Unë ja dhuroj. Edhe shikoni kë është në gjendjen më të mirë nga gjithë. Të tjerët po fillojnë pak sa të hapen pak gjethet, mund të bjerë ndonjë, po kë është shumë i bukur. Edhe kemi edhe një shkrim të vockël këtu. Tani, këto kanë shumë ditë dhe unë duhet t'ja kisha ndryruar ujin, por nuk kam patur kohë. Kështu që tani do t'u androj ujin këtyre trëndafilave dhe do ju tregoj se si po e bëj. Do të thonë procesi i parë është ky që i bëra mimozave, i dyti është siç do bëj tani trëndafilave. Tani unë i hoqë të ndafilet nga kjo kana me uj, këtë që nuk duket shumë, këtë kanën e lava, ose s'po të këdot, është dhe rëndë. E lava mirë dhe mbusha me uj të pishëm prapë, pra uj të ri. Tani, këtu, unë duhet bëjt diçka, nuk duhet të lëviz të ndafilet nga mënyra se si janë kështu, sepse kështu ka që mënyra se si unë i mora në tuf, edhe në qëfëse i lëviz nuk të qëndrojnë ka që bukur, kështu janë të organizuar shumë mirë. Thjesht do mundojmë që ti heq pak nga kërcelli, të heq në një gjethe dhe ti vendos prapë te uji, po me sheqer dhe me acën. Po heq këto gjethe që janë kështu, që qëndrojnë brenda në uji. Do u pres pak kërcellin.
ditën që nga shumë e vështirë. Do kthehem kur ti ke mbaruar të gjitha dhe t'ua tregoj se si do t'i vendos në ujë. Okej, tani mbarova punë me bishtat, jo hoqa shumë pak, nuk hoqa gjatësi, thjesht i prerva pak në fund të bishtave dhe jam gati të bëj ujin. Uji siç tash është uji i pishëm, tani do vesh sheqerin, siç bëra një soj me alimet e tjera, me mimozat, po këtu do vesh pak më shumë, ndoshta do vesh një lugë gjysmë sepse kemi më shumë ujë. Përzi pak, sepse këtu nuk është se kam shumë mundësi të përzi, se kjo lugë është e shkurtër, po gjithsesi pak fare. Edhe shkuat hedhi me aqën. Edhe aqën, si që thash, një lugë gjelë, ndoshta një lugë e pak, më qenë se kam goxha ujë këtu. Tani, unë njëherë të atër nga file do të hesh me një, sepse duha të thaj, edhe duha të kemë si kujtim, ndërkoj që të tjere do t'i lë këtu. Tani, si që kam tu, do hesh njërën, po po mendoj të hesh atë që ishte në gjendjen më të mirë. Ku është ai rroba? Aja, ku është gjëra. Këtë do t'a hesh. Aja, ku është këtë nga fili që do hesh. Edhe do t'a marrë tutje. Ja tani vendoset nga filat në vazo, si që shikon një ujë ishi pastër, edhe ky është nga fili këtu në anë që e hoqa me një anë të tambaj për të tharë, do të vendosë besoj në një faqe libri edhe do të thaj ashtu shumë thjeshtë. Kështu, kjo është tufa tani, si që shikoni, të nga filat janë goxha në gjendje të mirë edhe pse kanë kaluar kaq ditë, dhe jam shumë e lumtur që kanë rezistuar kaq shumë. Pavarësisht se edhe mimozat janë shumë të bukura, po për mua të nga filat ngelen shumë të bukur, lulje më e bukur ndoshta. Edhe që reziston goxha. Kjo ishte edhe tufa. Shpresoj që të keni mësuar diçka të re, ndoshta një mënyrë se si t'i ruani lulet, sepse tani është dhe sezoni që çelin shumë lule, mimozat dhe çfarë do lule tjetër që çel, mund t'i merrni dhe t'i mbani në shtëpi sepse mund t'i merrni shumë lirë. Unë 1000 lekë e mora tufën, 1000 lekë të vjetra këtu afër lagjes, sepse ka shumë zonja që i shesin në rrugë, edhe i gjeni shumë lirë. Edhe dhe shpia duket shumë e bukur, kanë dhe aromë, kështu që se jo mos i mbani në shtëpi. Kjo ishte dhe videoja për sot, shpresoj të keni mësuar diçka të re. Në qoftë se ju pëlqeu, lini poshtë koment, like, subscribe, ju i dini gjitha këto. Dhe do shihemi përsëri në videon time tjetër. Mirupafshim.